Ora 9:03 ju përshëndesim pas skandalit me mikrokredit ku qindra qytetarëve ju ishin bllokuar llogaritë duke sjellë vështirësi edhe për pagesat bazë të jetesës. Një komision i përbërë nga Ministria e Drejtësisë dhe Banka e Shqipërisë mundsoi zhbllokimin e tyre. Ania e parë me emigrant afrikan u nis nga ishulli i Lampedusës drejt portit Shëngjinit ku do të zbresin refugjatët dhe më pas do të nisen drejt Gjadrit aty ku gjithçka është gati për t'u nënshtruar procedurave të azilit, sikurse në Itali. Shqipëria do t'jetë e para ndër vendet kandidate që do të hap negociatat e anëtarësimit me Bashkimin Evropian sipas metodologjisë së rishikuar zgjerimit. Presidenca hungareze e Unionit njoftoi se nesër do të çelët grupi i parë i kapitujve të quajtur themeloret, që përfshin funksionimin e institucioneve demokratike, reformën e administratës publike, drejtësinë, lirinë dhe sigurinë. Në mbroma të gjithve në temat e tjera të këtij edicioni do të ndiqni kryeministrat e 6 vendeve të Ballkanit Perëndimor nënshkruan në samitin e procesit të Berlinit një plan të ri për tregun e përbashkët rajonal, si dhe një marrëveshje të re për lëvizshmërinë, e cila përfshin qasjen në arsimin e lartë. Në kuvendu diskutua ligji i ri për kërkimin shkencor, rektorët kërkuan pezullimin e kësaj nisme duke e konsideruar një cënim të lirisë akademike të universiteteve, ndërsa Ministria e Arsimit këmbgul se ky ligj do të rrisë bashkëpunimin mes institucioneve për zhvilluar më tej shkencën. Në seancën e jashtëzakonshme në kuvendin e Kosovës për mungesën e ushqimit të ushtarëve, e cila u mbajt vetëm me forcat politike opozitare, kryetari i AK-s Ramush Haradinaj akuzoi kryeministrin Albin Kurti si spiun të Serbisë që po linte pa buk forcat e sigurisë të Kosovës. Një 10 banka të nivelit 2 zhbllokuan llogaritë për qindra qytetarë që kishin rënë pre skandalit me mikrokredit. Një komision i përbërë nga Ministria e Drejtësisë dhe Banka e Shqipërisë mundsoi zgjidhjen e këtij problemi. Në kaq, ministri i Drejtësisë Ulsi Manja deklaroi se do të ngrihet edhe një grup pune për të rikthyer ligjin e përmbarimit me qëllim që të mos abuzohen dhe të mos kenë kontroll mbi këtë shërbim. Mbas kërkesës së prokurorisë së Tiranës që po heton skemën e abuzimit me qytetarët me mikrokredit, 11 banka të nivelit të dytë kanë zhbllokuar llogaritë e tyre. Të gjitha llogaritë bankare të bllokuara në këtë proces janë të zhbllokuara tashmë. A ka kryer Ministria e Drejtësisë një kontroll ndaj shërbimit përmarrimor dhe a ka konkluzione për të minimizuar viktimizimin e shtetësve shqiptar nga kreditet këqija? Anila, në aspektin e trajtimit institucional dhe ligjor, unë tashmë e konsideroj të tejkaluar këtë proces. Ka një grup pune që funksionon dhe mlidhet pothuajse çdo javë edhe me Bankën e Shqipërisë, edhe me ekspertë të Ministrisë së Drejtësisë, edhe të zyrës kryeministre. Por, pavarësisht ngritjes së një grupi të tillë, aktualisht një dosje dytë gjendet pranë prokurorisë së posaçme SPAK, mbasi u angazhua për shkak të moskompetencës të shpallur nga prokurori Leonard Filopati. Kemi bërë gati ndryshimet e ligjit për shërbimin përmbarimor privat. Ja kemi dërguar, le të themi, dhomës kombëtare të përmbarimit privat, nuk e kemi hedhur ende për konsultim publik, po sa na takon ne si Ministria e Drejtësisë, mendojmë një paketë ndryshimesh në atë ligj për të forcuar mekanizmat e kontrollit dhe të monitorimit të Ministrisë së Drejtësisë dhe të Ministrit të Drejtësisë mbi këtë shërbim publik. Ministri i Drejtësisë Ulsi Manja foli gjithashtu edhe për Komisionin e posaçëm antikorrupsion, i refuzuar pak javë më parë nga institucionet e reja, midis tyre edhe nga SPAK. Pra janë treguar të gatshëm të ofrojnë ekspertizë ligjore, por jo me prezencë fizike të ekspertëve, sepse nuk besoj se është normale që të ketë prokuror të caktuar që ta atashohen pranë një komisioni të posaçëm në këtë drejtim. Në kontakt, ky është një bashkëpunim virtual, më tepër se sa për qënë fizik. Jo, është edhe fizik. Ju e patë sot, ne ishim në një tryezë shumë domethënëse, shumë përmbajtësore. Ky është Top Channel. Kampi Gjadrit, aty ku pritet të mbrin 400 refugjatët e parë, është tashmë gati. Korespondentja e Top Channel, Brigjilda Deda, mundi të hyjë brenda qendrës së strehimit për të shpjeguar me detaje se si është organizuar ajo. Le ta ndjekim. Qendrat pritëse në Gjadër tashmë janë gati për pritjen e refugjatëve të parë afrikanë. Janë rreth 400 refugjatë të cilët pritet të vinë në vendin tonë këtë të mërkurë. Pas kësaj porte,
edhe pse jemi në gjadër të Lezhës, ky tashmë cilësohet si një territor italian. Top Channel do të mundësoj të bëj një tur rreth këtij kampi për të parë më nga afër të gjitha zonat dhe se si ky kamp do të funksionojë për të gjithë refugjatët, të cilët pritet të vinë në vendin tonë. Kjo është pjesa qendrore e kampit ku tashmë strukturat akomoduese janë gati për të pritur refugjatët e parë. Një strukturë akomoduese është rreth 15 metër katror dhe ka kapacitet për të akomoduar 4 persona, të cilët do qëndrojnë 28 ditë në këtë zonë deri në momentin që tu aprovohet ose jo azili. Kjo është zona tjetër e kampit e cila do të funksionoj për refugjatët azil kërkues të cilët nuk u aprovohet azili. Dhe si pas autoriteteve italiane, refugjatët do qëndrojnë në këtë zonë të ndarë nga pjesa tjetër për rreth 3 muaj për të kthyer më pas në vendet e origjinës. Jemi brenda një burgu italian, ku do të funksionoj për të gjithë refugjatët të cilët do të kryejnë vepra penale brenda kampit të refugjatëve. Kjo do tjetë një prej sallave të gjyqit ku do t'jepen edhe gjykimet për të burgosurit si pas ligjit italian. Për Top Channel, nga Gjadri, Brigjilda Deda. Mediat italiane njoftuan se pak pas mesditës së sotme u nis nga porti Lampedusës ania ushtarake italiane Libra, e cila ka dhe klandestinët e parë afrikanë që do të qëndrojnë kampin e Gjadrit në Lezhë. Në bordin e anijes Libra, siç bën media La Repubblica, u kryen një kontroll fillestar i personave që do të transferohen për të verifikuar nëse ata plotësojnë kërkesat e përcaktuara në protokoll, pra të jenë me origjinë nga vendet sigurta dhe të jenë të gjithë burra. Gratë të miturit dhe personat me probleme apo të smurët dërgohen në Lampedusa dhe prej aty vendosen në procesin e pritjes që kërkesa e tyre për azil të shqyrtohet nga komisionet lokale. Me të mbritur në portin e shëngjinit, emigrantët do të zbresin dhe do t'i nënshtrojnë një kontrolli të dytë më të detajuar. Më pas, ata do të transferohen në Gjadër, ku tre struktura akomoduese kaluan testin më 9 tetor dhe u morën dorëzim nga Ministria e Brendshme e Italisë. Shqipëria do tjetë e para ndër vëndet kandidate që do të hapë negociatat e antarësimit në bashkimin e Europian si pas metodologjisë rishikuar të zjerimit unionit. Presidenca hungareze bashkimit e Europian njoftoj se nesër do të qelet grupi pari kapitujve të quajtur themeloret që përfshin funksionimin e institucioneve demokratike, reformën administratës publike, drejtsin, lirin dhe sigurin. Nesër në Luksemburg, Shqipëria hedh një hap të madh drejt antarësimit në Bashkimin Evropian. Në konferencën e dytë ndërqeveritare, mes Shqipërisë dhe Bashkimit Evropian, do të hapen bisedimet për kapitujt e themeloreve, bloku kryesor i negociatave për antarësim. Presidenca hungareze e Bashkimit Evropian bëri të ditur se Shqipëria do të jetë e para ndër vendet kandidate që do të hap negociatat e antarësimit sipas metodologjisë së rishikuar të zgjerimit, e cila do të jetë një moment kyç për vendin e Ballkanit Perëndimor. Grupi i parë i kapitujve mbulon reformat themelore, duke i hapur rrugën fillimit të negociatave për grupe të tjera. Progresi në këto reforma do të përcaktojë gjithashtu ritmin e përgjithshëm të negociatave. Kapitujt e themeloreve përfshin funksionimin e institucioneve demokratike, reformën e administratës publike, kapitullin 23 për gjyqësorin dhe të drejtat themelore, kapitullin 24 për drejtsinë, lirinë dhe sigurinë, dhe kapitujt për kriteret ekonomike, si prokurimi publik, statistika dhe kontrolli financiar. Pas prezantimit të metodologjisë së rishikuar për negociatat e antarësimit në vitin 2020, kapitujt negociues ndahen në 6 grupime tematike: themeloret, tregu i brendshëm, konkurueshmëria dhe rritja gjithëpërfshirëse, agjenda e gjelbër dhe lidhja e qëndrueshme, burimet, bujësia dhe koezioni, si dhe marrëdhëniet me jashtë. Negociatat për grup kapitullin e parë hapen të parat dhe mbyllen të fundit. Shqipëria aplikoi për antarësim në Bashkimin Evropian në prill të vitit 2009 dhe ju dha status i vendit kandidat në qershor të 2014-s, ndërsa konferenca e parë ndërqeveritare është mbajtur në Korik të vitit 2022. Në këtë proces, Shqipëria u nis së bashku me Maqedoninë e Veriut, e cila mbahej peng nga mosmarrveshjet me Greqinë në lidhje me çështjen e emrit. Pas zgjidhjes së këtij problemi, Maqedonisë e Veriut i lindi një tjetër problem me Bullgarinë dhe tashmë nuk mund të ecë përkrah Shqipërisë në këtë proces.
Gjatë fjalimit në Asamblenë e Unionit të Ndërparlamentar në Gjenevë, kryetaria e Kuvendit Elisa Spiropali tha se çelja e negociatave të antarësimit për grup kapitullin e themeloreve është një arritje e merituar për Shqipërinë dhe për reformat që janë miratuar. Një arritje të merituar të Shqipërisë e konsideron kryetaria e Kuvendit Elisa Spiropali, çeljen e grup kapitujve të parë të negociatave gjatë konferencës ndërqeveritare me BE-n, që pritet të mbahet nesër në Luksemburg. Këto deklarata krye parlamentarja Spiropali i bëri gjatë fjalimit të mbajtur në sesionin e 129 Asamblesë së Unionit ndërparlamentar që po zhvillon punimet në Gjenevë. Shqipëria është vendi i parë në grupin e vendeve kandidate që hap negociatat e antarësimit, bazuar në metodologjinë e re të antarësimit në BE. Parlamenti ynë është i angazhuar fort për të ruajtur leadershipin, për të garantuar legitimitetin demokratik dhe gjithë përfshirjen e procesit. Kryetarja e Kuvendit theksoi ndër të tjera se Shqipëria është vendosur të mbrojë demokracinë prej dezinformimit dhe ndërhyrjeve të huaja. Sfidat po shtohen edhe për shkak të rrezikut të sulmeve kibernetike, të cilat vijnë si rrjedhoje qëndrimeve të vendosura dhe të qarta të Shqipërisë kundër terrorizmit. Shqipëria i ka përballuar dhe do t'i përballojë me sukses këto rreziqe me ndihmën e partnerëve tan. Gjatë pjesëmarrjes në Asamblenë e Unionit ndërparlamentar në Gjenevë, kryetaria e Kuvendit u takua me kryetarin e Asamblesë së Madhe Kombëtare të Turqisë, Numan Kurtulmush, kryetarin e dhomës së përfaqësuesve të Australisë dhe kryetarin e Parlamentit të Azerbajxhanit. Në Berlin janë mbledhur liderët e Ballkanit Perëndimor në një takim me kancelarin Scholz në 10 vjetorin e krijimit të nismës së Berlinit. Kryeministrat e 6 vendeve të Ballkanit Perëndimor nënshkruan në samitin e procesit Berlinit një plan të ri për tregun e përbashkët rajonal, si dhe një marrëveshje të re për lëvizshmërinë, e cila përfshin qasjen në arsimin e lartë. Me ftesë të kancelarit gjerman Olaf Scholz në Berlin janë takuar liderët e vendeve të Ballkanit Perëndimor, ndërsa me ta ishin edhe liderët e Bashkimit Evropian. Shqipëria dhe Kosova u përfaqësuan nga kryeministrat Edi Rama dhe Albin Kurti. Gjatë samitit, kancelari gjerman foli për nevojën e një marrëdhënieje më të mirë mes Kosovës dhe Serbisë. Na duhet një dinamikë e re. Do t'u thosha sot miqve nga Beogradi dhe Prishtina, ju lutem mos lejoni që e kaluara t'ju frenoj në rrugën drejt një të ardhme paqësore dhe prosperuese. Jam i bindur se kjo ardhme gjendet në BE dhe ekziston vetëm një rrugë që të çon atje: zbatimi i plotë i marrëveshjeve të arritura. Presidentja e Komisionit Evropian, Ursula von der Leyen, e nënvizoi se tani duhet parë përpara drejt një të ardhmeje ku të 6 partnerët e Ballkanit Perëndimor të jenë pjesë e bllokut evropian. And so the Berlin process became the Procesi Berlinit është bërë promotori tregut rajonal ekonomik të përbërë nga 6 vendet e Ballkanit Perëndimor. Është qenësore që ky treg i përbashkët rajonal të funksionojë në mënyrë të lehtë, pasi i mundëson kompanive të Ballkanit Perëndimor që të tregtojnë dhe të krijojnë vende pune. Pasi ky rajon është afër nesh, është edhe afër tregut tonë të përbashkët. Unë mirpres shumë marrëveshjen e javës së kaluar që është bërë në nivel të ceftas, sidomos që kufizimi i eksporteve nga Serbia në Kosovë do të pezullohet. Krahas kësaj, duke folur për planin e rritjes së BE-s për Ballkanin Perëndimor, ajo tha se 5 nga 6 agendat e reformave të miratuara të vendeve të rajonit do të adaptohen këtë javë nga BE-ja. Ajo tha se pagesat e para të pakos për 6 miliard eurove do të bëhen para përfundimit të vitit. Na nevojitet një urë ndërmjet tregut rajonal të përbashkët dhe tregut të vetëm evropian. Kjo urë është plani i rritjes për Ballkanin Perëndimor në vlerë 6 miliard euro investime. Plani i rritjes dhe procesi i Berlinit janë të ndërlidhur. Me planin e rritjes e hapim dorën për sektor të caktuar të tregut të vetëm. Që të përdoret kjo hapje, Ballkani Perëndimor duhet të ketë reforma në nivelin horizontal. Kryeministrat e 6 vendeve të Ballkanit Perëndimor nënshkruan në samitin e procesit të Berlinit një plan të ri për tregun e përbashkët rajonal, si dhe një marrëveshje të re për lëvizshmërinë, e cila përfshin qasjen në arsimin e lartë. Kryeministri Edi Rama foli për median gjermane Berliner Zeitung lidhur me marrëveshjen për emigrantët me Italinë, e cila është në fokusin e qeverisë federale pasi shihet si një opsion për çështjen e emigracionit. Do të shohim nëse do të funksionojë, por italianët na kërkuan dhe ne nuk mund të thonim jo. Njerëzit vinë nëpërmes dhe nuk përfundojnë më në një vend të Bashkimit Evropian pranë Itali, por në bregdetin ton
në Shqipëri, në Europë, por jo në BE. Italia merë përsi për organizimin e qendrave të azilit, shqyrton kërkesat dhe vendos për dëbimet, u shpreh kryeministri Rama, duke theksuar se çështja e migracionit kërkon një zgjidhje paneuropiane. Lidhur me procesin e antarësimit në bashkimin europian, Edi Rama theksoi se Shqipëria është vendi me përparimin më të shpejt. Kryeministri bëri të qartë se Shqipëria nuk ka asnjë alternativë tjetër përveç bashkimit europian. Sekretaria e përgjithshme e Këshillit të Bashkëpunimit Rajonal Majlinda Bregu shpjegoi me hollësi disa nga marrëveshjet e nënshkruara sot në samitin e procesit të Berlinit. Është 10 vjetori i procesit Berlinit, sot është nënshkruar plani i ri 4 vjeçar për tregun e përbashkët rajonal, pra kemi kaluar nga faza e parë kur vëmendja ishte kryesisht për të prezantuar rajonin me idenë një tregu të përbashkët, në fazën e dytë kur tashmë fillon pjesa e afrimit me tregun europian. Me njësër marveshës të cilat janë nënshkruar gjatë këtyre viteve, por edhe me një marveshë tjetër sot që i shtohet marveshëve të lëviz shmëris, pra njohes e diplomave për studentët të cilat kanë ndodhur para 2 vitesh, tashmë kemi dhe aksesin për studimet në universitete, gjë që besoj që i jep më shumë pesh procesit të Berlinit. Për ndryshe, është besoj ai procesi i cili arriti të mbajë gjallë frymën dhe ose të mbajë gjallë perspektivën europiane të rajonit dhe në një kohë kur zgjerimi ishte thuajse fjalë ndaluar dhe për bashkimin europian. Presidenti i Republikës Bajram Begaj ktheu në kuvend për ridiskutim ligjin për inspektimin. Ky është një nga rastet e ralla të kësaj natyre. Presidenti thotë se kuvendi nuk respektoi procedurat e rregullta dhe se ligji sjell paqartësi. Presidenti Bajram Begaj lajmëroi sot se ka rrëzuar ndryshimet ligjore të bëra në ligjin për inspektimin. Dekreti i tij për kthimin e ligjit që mban datën 10 tetor është futur në punën e kuvendit për të shqyrtuar. Sipas presidentit, 68 nenet e ndryshuara të ligjit nuk janë bërë me procedurë të rregullt ligjore që e parashikon rregulloria e kuvendit. Në arsyetimin e dekretit të kthimit të ligjit thuhet: Për këto 68 ligje nuk kanë nismë ligjbërëse formale, nuk ka regjistrim të projekt ligjive në programin e punës së kuvendit, nuk kanë konsultim publik, nuk ka procedurë të veçantë shqyrtimi, nuk ka mendim të shprehur nga ekzekutivi për secilin prej ligjeve, nuk ka analizë të kostos financiare dhe deklarim nga qeveria që pranon mbulimin e kostove financiare për secilin prej tyre, si dhe nuk ka raporte të veçanta vlerësimi nga komisionet përgjegjëse të kuvendit sipas fushave që mbulojnë 68 ligjet e sipërpërmendura. Presidenti vlerëson se bashkimi mekanik i disa ligjeve me natyrë dhe objekt të ndryshëm në një ligj të vetëm shkakton konfuzion, bjell paqartësi dhe sjell pasiguri. Ligji ndryshoi me votim të kuvendit një muaj më parë, ndërsa ishte thënë se ndryshimet u bën në bashkëpunim me dhomat e biznesit dhe ekspertët e huaj. Ndryshimet do të ndikonin rënjësisht marrëdhënien e trupave të inspektimit me biznesin dhe sipërmarrjen, duke ulur barrë ndaj tyre me pak inspektime. Jo masë administrative, por paralajmërim dhe lënje detyrash me qëllim vetë rregullim dhe vetë formalizim. Ndërsa tani është në dorën e kuvendit nëse do të bëjnë ndryshimet sipas kërkesës së presidentit, apo do të arrivotojë njësoj ligjin. Në kuvend u diskutua ligji i ri për kërkimin shkencor. Rektorët kërkuan pezullimin e kësaj nisme duke konsideruar një cënim të lirisë akademike të universiteteve, ndërsa Ministria e Arsimit këmbgul se ky ligj do të rrisë bashkëpunimin mes institucioneve për të zhvilluar më tej shkencë. Projekt ligje për kërkimin shkencor, i cili ka krijuar polemika e kryesisht kundërshtim nga akademikët, ka sjellë në një tryezë diskutimi në seancën dëgjimore të Komisionit të Medias dhe Edukimit disa palë përfaqësuese nga Akademia e Shkencave, Konferenca e Rektorëve, si dhe gjithashtu nga Ministria e Arsimit. Duart e shkëmpyra mes palëve të ftuara si grupe interesi, aktor apo hartues të dokumentit, para mbledhjes që zgjati mbi 3 orë, nuk u puthitën njëjtë me mendimet e tyre. Artan Hoxha, në emër të të gjithë universiteteve publike dhe private në vend, shprehu shqetësimin mbi vendosjen e projekt ligjit për shkencën me ligjin për arsimin e lartë dhe kërkoi pezullimin e procedurave parlamentare. Ndryshe mendon kryetari i Akademisë së Shkencave Skënder Gjinushi, i cili e shet drafti në frymën vijuese të ligjit të arsimit të lartë. E prerë shfaqet zëvendës ministri i arsimit Ana Kapaj, që mendon se projekt ligji është në përputhje me parimet e Bashkimit Evropian dhe nxit e zhvillon më tej shkencën. Institucionet vlerësuese të veprimtarisë së kërkimit shkencor janë Ministria dhe Akademia e Shkencave. Akademia e Shkencave është shtuar. Dhe mirë kam bërë, thotë Gjinushi. Mirë kam bërë sepse Gjinushi është edhe aktor, por është edhe vlerësues. Nuk mund të jetë vlerësues qeveria për kërkimin shkencor. Debati shkencor. Shikoj, ligji nuk është debat. Ligji është normë.
ligji nuk as ngre rolin e një institucioni, as ul rolin e një institucioni. Kesh një ligj për shkencën, për kundër asaj është një mbështetje për arsimin e lartë. Ky projekt ligj nuk prek as pak autonominë akademike të universiteteve në Shqipëri. Ky projekt ligj duhet parë si një vlerë shtuar në kërkimin shkencor të bashkëpunimit midis institucioneve ekzistuese dhe institucioneve të reja që mund të lindin në vazhdimsi dhe si pasojë e këtij ligji. Gjatë diskutimit u bë me dije se puna për arsimin e projekt ligjit ka zgjatur më shumë se 2 vite dhe ky është versioni i tretë i hapur për konsultim publik deri më 16 tetor. Mirë po për universitetet, ky draft të zhbën fuqinë e tyre për kërkimin shkencor dhe lejon ndërhyrjen e politikës. Nuk është për të kaluar në seancë plenare sepse ka probleme të forta me kushtetutën, lirinë e kërkimit shkencor dhe autonominë. Nuk është në kundërshtim me kushtetutën, për ligji është i konsultuar dhënë drita e shile që është i parafruar me direktivën dhe është një nga aktet i cili që konsiderojmë se duhet miratohet në kuvendin e Shqipërisë. Por ne kalojeni nesër. Jo, profesor, nuk tham që do ta kalojmë. Kemi të gjithë vullnetin për t'i vlerësuar dhe për t'i marrë në konsiderat gjitha sugjerimet. Zëvendës kryeministrja Belinda Balluku inspektoi punimet për ndërtimin e UNAZ-s së madhe të Tiranës në lotin 6, ku ajo ishte sot, janë kryer 75% e punimeve. Jemi në lotin 6 të UNAZ-s madhe. Një loti cili fillon me një rrethrotullim pulitet Tirana pranë Medajtit dhe më pas futet në projin e Gjerozës, autostrad, rrugë urbane të kategorisë A. Duhet ta themi këtë me shpejtësinë 140 km. Sigurisht ka qenë një sfidë për ne, pasi na është dashur që këtë projin e Gjerozës ta zbusim dhe ta fusim në një kolektor. Ku jemi tani me ecurinë genti? Ecuria e punimeve ka kaluar 70% e realizimit fizik. Çfarë pritet në ditët në vazhdim? Si është procesi i kantierit? Ne pritshmërit i kemi që në fund të muajit nëntor të përfundojnë të gjitha punimet në këtë kantier. Ne kemi bën një afat për të gjithë UNAZ-ën, e cila duhet përfundojë para mbarimit të këtij viti. Një grevë urie organizohet nga një grup ish të përndjekurish politik për para parlamentit në krah të godinës së ish të përndjekurve. Prej disa ditësh, ata po qëndrojnë pa ushqim duke kërkuar vëmendje nga institucionet pasi i vlerësojnë se ndjehen të keq paguar nga qeveria për vitet e burgut që ata kanë kryer. Me pankarta të vendosura pranë shtratit provizor të krijuar prej tyre, ish të përndjekurit politik njoftojnë nisjen e grevës urisë. Ata pretendojnë se të drejtat e fituara deri më tani janë për shkak të protestave të tyre, ndaj do të vijojnë grevën deri në zgjidhje. Një 80 vjeçar nga fshati Povelç i Fierit është në gjendje kritike për jetën. Ai është vendosur në intubim pasi u dhunua barbarisht nga një bashkëfshatar i cili u arrestua në gjendje të dehur. Një çift të moshuar ish në fshatin Povelç të Fierit u dhunua barbarisht një ditë më parë në dyqanin e vogël pranë banesës së tyre. Policia ka arrestuar Ilir Nukja, një bashkëfshatar që dyshohet se ka kryer aktin e rënd në gjendje të dehur. Si pasoj e plagëve të marra, 80 vjeçari Namik Rustemi po lufton për jetën dhe ndodhet në intubim në spitalin rajonal të Fierit. Bashkëshortja e tij gjithashtu e dhunuar është nën kujdesin e mjekëve. Banorët e Povelçës dhe të afërm të çiftit të moshuar thonë se janë ende të tronditur nga kjo ngjarje e rënd, duke theksuar se nuk mund të kuptojnë motivin e sulmit. Tronditur jemi. Ata që pleqë në altyre, funtyre. Kesh nga vjen për gjuna. Në është i ti bjerës më qafë tjetëri të kryo birë me se dim se qësë është puna, po vëm kur ishte gjakoso në qarë koka fare, këte asë njëshin të rritë. Për shumë e rabi, për shumë të me është në 20 veçarë. Kja i mbarohë ishte, deku i mbarohë ishte, a i vate e qëllohë. Se për që ka qëllohë këta nuk e divë. Unë e mora, e vua në gjoks, e mbajta, të e ambulaca. Si pas dëshmitarve, nuk ai me precedent penal përfshirë dënime për tentativ vrasje, besohet se ka kërkuar alkohol në dyqanin e të moshuarve, por kur e kanë refuzuar, i ka dhunuar barbarisht të dy. Ngjarja ka tronditur thellë fshatin pasi dy të moshuarit njiheshin për përpjekjet e tyre për të siguruar jetesën me anë të dyqanit të vogël që kishin hapur pranë banesës së tyre. Oh,
Në seancën e jashtëzakonshme në kuvendin e Kosovës për mungesën e ushqimit të ushtarëve, e cila u mbajt vetëm me forcat politike opozitare, kryetari i AK-s Ramush Haradinaj akuzoi kryeministrin Albin Kurti si spion të Serbisë se po lë pa buk forcat e sigurisë së Kosovës. Seanca jashtëzakonshme për debat për mungesën e ushqimit në forcën e sigurisë së Kosovës është zhvilluar pa pjesëmarrjen e partisë në pushtet, lëvizjes vetëvendosje. Ne nuk marrim pjesë në asnjë lloj seance apo iniciative që vijnë nga ona e tyre, derisa ata nuk reflektojnë dhe të shmangin këtë formë imponimi i cili gjithsesi që nuk kalon. Ndërkohë, seanca u zhvillua vetëm me partitë opozitare, që deklaruan se situata është shqetësuese dhe e shkaktuar qëllimshëm. Situata aktuale është tepër shqetësuese. Trajtimi ushtarëve tonë me neglizhencë është një shkelje e rëndë e përgjegjësisë së udhëheqjes së kësaj qeverie. Për këtë neglizhencë, për me kthy dinitetin, sot është sot me zgjedh problemin edhe me dhonë ndërheqje. Institucionet kyçe të sigurisë dhe mbrojtjes, siç janë policia që ditë më parë detyruan të protestojnë para qeverisë, po ashtu për kushte të shërbimit dhe ushtria në formim e sipër përmes kënaqësisë së menaxhimit të vazhdueshëm. Tutje opozita ka njoftuar se ka gjetur shkelje elementare në tenderin për furnizim me ushqim të FSK-s, duke e bërë fajtore qeverinë e Kosovës për një gjë të tillë. E akuza më të rënda për kreun e ekzekutivit Albin Kurtin, pati kryetari i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës Ramush Haradinaj. A i godet për mëshëshëm policinë e vendit, AKI-në, ushtrinë. Dhe të mënyrat më tulltat mëshme, edhe vazhdojnë me i godit. Kur i ditë këto i kam thonë që a është shpion i Serbisë. Po është shpion i Serbisë. Po është trahtara i njëri që e lenë ushtrinë e vetë pa bukë. Seanca jashtëzakonshme u përmbyll pa votimin e rezolutës me anë të cilës opozita synonte të obligonte qeverinë, ministrinë e mbrojtjes që me urgjencë ta zgjidhë çështjen e furnizimit me ushqim, si dhe me të gjitha pajisjet tjera të nevojshme. Të hënën, ministria e mbrojtjes ka njoftuar se ka iniciuar procedurat me pranimin e personelit për 106 personash, kjo problematik do t'i përkasë së kaluarës. Pa kosto të madhe financiare, ushtrisë do t'i servohet vetëm ushqim cilësor, thuhet në komunikatën e kësaj ministrie. Për Top Channel, Leonita Bajrami, Prishtinë. Për shkak të luhatjes së madhe të temperaturave gjatë ditës, ka aktualisht një rritje të madhe të numrit të personave që janë prekur nga virozat. Format e saj janë të rënda, ndërsa ende nuk është kapur gripi stinor. Instituti i Shëndetit Publik nuk ka izoluar ende raste me grip, por fluksi qytetarve që kërkojnë ndihmë tek mjeku i familjes është rritur ndjeshëm. Temperatura të ulta në mëngjes dhe rritja e tyre gjatë ditës ka krijuar probleme sidomos tek nxënësit e shkollave, të cilët kanë manifestuar temperaturë të zgjatur deri edhe në dy javë. Javët e fundit është vënë re një rritje e numrit të pacientëve, të cilët janë drejtuar për kujdes shëndetësor mjeku të familjes pranë qendrave shëndetësore. Kjo është normale për këtë stin dhe për luhatjen e temperaturave që kanë ndodhur gjatë motit. Përgjithsisht është manifestuar me një temperaturë subfebrile e cila zgjat për një periudhë mbi 7 ose 10 ditore. Ankesa dhe simptomatologjia me të cilët janë paraqitur pacientët janë lodhje, dobësi trupore, një rinore dhe një interesim të rrugëve të sipërme respiratore, që është një kolle thatë e vazhdueshme. Tek fëmijët janë hasur edhe konjuktivite të syrit të shkaktuara nga gjendja virale. Mjekët këshillojnë prindrit që të bëjnë kujdes dhe për 3-4 ditë t'i mbajnë fëmijët në shtëpi në mënyrë që të mos rëndohen, por edhe që të mos transmetojnë virozat tek njëri tjetri. Këshilla që u japim prindërve në të tilla raste është që për një periudhë 2-3 ditore fëmijët të evitojnë ambientet komunitare që janë çerdhet, kopshtet, shkollat, të kenë një higjienë sa më të mirë, të ushqehen sa më shëndetshëm, të kenë lëngje vitaminoterapi dhe në qoftë se simptomat e tyre persistojnë, të drejtohen pranë mjekut të familjes ose mjekut pediatër për të bërë ekzaminime të mëtejshme. Po në rastet e konjuktivitit, doktor Sha? Në rastet e konjuktivitit atëre është e detyrueshme që fëmijët të rinë në shtëpi për një periudhë disa ditore, sepse është jashtë masë ngjitse për fëmijët e tjerë që frekuentojnë të njëjtat ambiente. Në vendet e rajonit është duke qarkulluar virusi i gripit i tipit A dhe B dhe me gjas këto do të qarkullojnë edhe në vendin tonë. Në fillim të muajit tetor ka nisur vaksinimi ndaj gripit, por më shumë interes ka nga të moshuarit. Dhe ishte gjithçka për edicionin tonë të mbrëmjes. Mirupafshim. Mirupafshim.